Në Himar janë rritur tensionet kur jemi vetëm 3 ditë para zgjedhjeve të 14 majit. Çdo ditë më shumë po plotësohet puzzle-i që tregon se kandidati Fredi Beleri nuk përfaqëson thjesht dyshen Berisha Meta, por ka një suport të fortë të qarqeve greke të lidhura me Deep State-in e Athinës. Në kryeqytetin grek janë bërë gati autobuzët që do të mbërrinë të shtunën në Himar, të mbushur me emigrantë që do të sillen për të votuar, si edhe për të kryer një skenar protestash në rast kontestimi. Ndërkaq siç bënë ditur banorët të Himarës në grupin e atyre që konsiderohen si votues të pakënaqur me Jorgo Gorën, ka pasur presione që nuk pushojnë asnjëherë. Telefonata me numra të Greqisë kërcënojnë se do të heqin shtetësinë dhe letrat greke të gjithë atyre që kanë përfituar gjatë 30 viteve, por edhe fëmijëve të tyre. Në telefonatat kërcënuese u thon se flasin në emër të shërbimit sekret grek, duke përdorur kodet e njohura me të cilat qarqet ekstremiste operojnë prej vitesh. Do ua bëjmë si Jorgoja që e bëm gjergj, u thon në telefonatat anonime, duke kujtuar aktin e vitit 2017, kur Ministri Brendshëm grek i qeverisë Alexis Tsipras i hoqi shtetësinë helene kryebashkiakut të Himarës, e ku në motivacionin për këtë akt thuhet se Jorgo Goro ka ndryshuar shtratin etnik të Himarës duke sjell banor me etni shqiptare në fshatrat e Bregut, akuzë që nuk ka fare lidhje pasi pjesë e bashkisë së Himarës që prej vitit 2017 është edhe krahina e Kuçit, e cila së bashku me Kurveleshin përbëjnë Himarën prej shekuish. Në fakt dyshohet realisht në një implikim të strukturave të nëntokës greke, pasi ata prej vitesh financojnë një numër faqesh në rrjetet sociale që përveç se flasin për Himarën si qendër helenizmi, sulmojnë çdo himariot që konsiderohet si shqiptar. Përmes një numri prej 20 faqesh në Facebook në gjuhën greke, kanë nisur të sulmojnë dhe të kërcënojnë antar të Partisë Socialiste nga Himara dhe familjarët e tyre. Në kërcënime përfshihen paralajmërime për heqjen e dokumenteve greke, ndërkaq u është thënë se emrat e tyre kanë shkuar në të gjitha pikat kufitare greke ku policët do të ndalojnë hyrjen dhe daljen e kollajt, duke i vendosur një shënim të kuq si problematik. Në pikat kufitare greke punojnë prej vitesh policë që janë afër me qarqet e agimit të art apo edhe si llogjet ekstremiste që kanë zyra në qytetet kryesore si Athinë, Janin, Selanik, Patra, Verja e të tjerë. Kërcënimet më të egra vijnë nga zyra të posaçme në Kipro, në të cilat janë rezident filogrek aktiv dhe të përfshir vullnetarisht në dhënje informatash për shërbimet inteligjente dhe seksionet e posaçme që mbulojnë të ashtu quajturën kaos të Vorjo e Pirit. Beleri me stafin e tij gjatë 2 ditëve të fundit në fshatrat e Himarës ka nisur të shpërndajë kërcënime të hapura ndaj patriotëve dhe votuesve të shumtë kundër tij. Në takimet me grupe dhe individë agresive i shprehet se ne do ta fitojmë Himarën, se kemi mbështetjen e forcave dhe trimave që do të na vinë nga Greqia, duke nënkuptuar sjelljen e mercenarëve grek. Këto kërcënime janë denoncuar në polici nga PS-ja e Himarës, por edhe në misionin vëzhgues të OSBE Odirit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.